Kjo seancë parlamentare nuk ishte e zakont për deputetet. Kartoni i tyre jeshil pritej me padurim nga më shumë se 130.000 punonjës të administratës, që do të rritej paga, por më shumë se sa mësuesit, mjekët, ushtarakët, policët, apo punonjës të tjerë të shtetit, arsye për të qeshur syt, kishin vetë ligjvënësi. Ata do të votonin edhe dy fyshimin e rrogës së tyre. Edi Rama u ngritu thoshte se meritonin, por jo në këtë moment. Tek pika e pagës për deputetët dhe për ministrat, mua më keni kundra që ajo të hynë fuqi me njëherë. Ajo do të hynë fuqi në momentin që hynë fuqi e gjithë paketa rritjes pagave. Por unë një jam bashkëmerion brashëm, pastaj kush bëhet tjetër, qoftë. Faleminderit. Jashtë sallës, vot kundër deklaroi dhe Berisha. Një farse turpshme, në përmasa cinike, të një cinizmi dhe pashpirtësie, hipokrizie të papar. Por, pavarësisht çfarë than liderët, teatri vijoi të luaj në seancë plenare në mungesë të tyre. Socialistët përpiluan një amendament ku propozohej që për ministrat dhe deputetët rritje e pagës të fillonte në prillin tjetër, por në vend që ta hidhin për votim, e hodhën si shashk në tavolinat e opozitës. Nëse doni, hajde bëjmë një amendament të hyrja në fuqi për to dy grupe, ose nëse s'jeni dakord, zonja kryetare kalojmë votim. Tani nuk mund të bëj populizëm sepse nuk ka në amendament dhe ne jemi jashtë rregullores. Mund të bëni populizëm tani, po doni, unë jam dakord me kryeministin. Heqim edhe pjesën tjetër, pastaj ndalimin kushtetues, që të vend deputetët bëjnë punë dytë, të bëjmë në piceria atje ose në një lavazhpiatë. 95 deputet kanë votuar pro ndryshimeve në këtë projekt ligj. Paketa ligjore u votua pas një ndryshim, duke ruajtur paktin e heshtur të palëve politike që bashkë me të tjerët rritën me njëherë edhe pagën e tyre. Presidenti i Republikës dha konsensus që ligji të hyjë automatikisht në fuqi, dhe të gjithë ata që paguhen nga shteti do të marrin rritje që nga prilli që lan pas. Ajo që ndodhi në kuvend është saktësisht ajo që ka ndodhur në 14 maj. Edi Rama i mund kundërshtarët edhe në fushën e vet, duke i bërë të votojnë një ligj që rrit pagat për fshirë dhe nenin që rrit pagat e deputetëve. Mungesa e Ramës në votim e bëri të duket ashtu siç nuk është, sikur ai është në opozitë me politikën dhe gjumë gjumë me popullin. Siç bërë një lloj Berishën dhe Metën të dukeshin sikur ishin në qeveri dhe Rama vet 10 vjet në opozitë. Por se kë besojnë shqiptarët, është e kohë të pyesim pasi ata folën në 14 maj. Për ABC News, Esion Akonomi, Tiran.